Kaniher zhveshun, kaniher veshun. Kur t'i lëshojnë zemrit, rri n'breg. Lule, njihesh si një prej artisteve më provokuese në skenë. A është kjo strategji apo thjesht mënyra se ndihesh më vetvetja? Mënyra që ndihna vetvetja. Kam qef kaniher pak provokues mu vesh edhe jom femën e re, pse mos me tregu qa kam. A ndihesh më rahat e veshur apo e zhveshur? Kaniher zhveshun, kaniher veshun. Qysh e kam disponimin. Për shembull, Po të huaj. për shembull je në apartment, në banesë vet. A rrin më shumë veshur apo zhveshur? S'po di që mos a m'varet edhe qysh o moti. Kur t'i lëshojnë zemrit, rri n'breg. Ama jo gjithë, ma shumë rri veshun. Në pixhame tanë ditën, kam qef me nejt cool. Pse kaq rrallë me këngë? Se jam shumë e angazhume, besides music jam edhe tu punu në call center.